Por, a është ashtu realiteti? Jo. Realiteti është me parmend, me çizme llastiku të grisura, me duar të nxirë nga kallët e fermerëve shqiptar. Sepse nuk keni bërë gjë tjetër vetëm në këtë vit kalendarik kur i keni trefishuar çfarë do lloj çmimi. Nuk i keni bërë asgjë për t'i ardhur në ndihmë përveçse atyre që votojnë për Partinë Socialiste. Keni një disfavor të jashtëzakonshëm midis fermerëve në terren. Sot fermerët janë në kushtet e mbijetesës. Dhe nuk po flasim për ata që kanë marrë në ai parti. Jo, absolutisht, po flasim për gjithë fermerët e veçantë. Dhe një nga qëllimet e këtij projekti ligji kush ishte? Atë pra, atë pikatore, atë ujë, atë lug ujë, kafe që ju keni dedikuar për bujqësinë, ta shpërndani sipas jo kriteve që vendosni ju, por të marrin gjithë bujqin nga pak. Sepse po nuk pate një hektar serë, thoni ju, nuk përfiton asë një lek nga qeveria shqiptare. Do me thëmë, po të kesh në ndylym, nuk përfiton. Pra ne, të tjerët, të ngrohemi në diell, dhe më kujtohet filmi Lulkuqe me Mure, që hengën disa dhe tjerët, tha ju tjerët ngroheni në diell, dhe këshu flaritoni dhe ju. Pra në qofë se ju thoni në vendin me këshilë ministrave, në qofë se nuk e 10 lop, nuk përfiton dot. Po e që i ka nëmë, do t'i qoni demin që në zorët për fushat elektorale, t'i bëjë 10, se fushat elektorale përdoni ju. Pra po nuk patin 100 kokë dele, prap nuk merë. A dini qa fukur Allah ku është blektoria në Shqipëri. Po, ku prodhohet më? Po të shikoni gjithë marin qumësh serb ose qumësh pluhur të gjitha bagjot që prodhojnë. Po kjo është e siguria ju qimore që në flasë. Dhe ju dilin fotografi, po mire bëne. Sepse plasmasit do të ndroj dhe e që i ka një dylim serë, edhe ai që ka 500 metra katror. Një në 3 vjet ja djeg dhe ati djeli. Nuk e ndron vetëm ai që ka 1 hektar. Nuk e ndron vetëm ai që është kryetar organizatet tek ju. Jo, e ndron dhe ai që është bujk, që jeton me atë djersën e ballit. Pra nuk e ndron vetëm patronazhisti. E ndrojnë gjithë flamerët e Lushnjës. Dhe Lushnja, siç e tha dhe kolegu, po jo vetëm Lushnja, po gjithë bujqësia shqiptare ka 40% krahët punës. Dhe ju po i përzini me gjithë metodat e juja, duke heqë institucione, duke heqë gjykata, duke heqë spitale, që t'ja bëni jetën ferë, i ngrini çmimet e produkte për inputeve bujqësore, nuk i garantoni asnjë lloj tregu shitjes, për postë të tjera bëri dhe seleksionim në dhënien e kompensimeve të gjithë secilit. Po çfarë parashikon projekt ligji, që qeveria marri përsipër skemat kombëtare të mbështetjes, subvencione direkte. Pra, skemat hartohen dhe zbatohen në baza vjetore. Po më por se një njerëz që do bëj serën duhet të di realisht se çfarë do të marri, çfarë subvencioni direkt dhe sa do të jetë shifra për 5 vite. Të paktën për aq kohë sa do të ekzistojë ose do të rrojë plasmasi nga djegja e diellit. Pa të ketë një garanci që vetëm vitin e parë në cilin ka investuar dhe ka marrë kredi bankare, por dhe në një perspektivë afatshkute të paktën 5 vjeçare të ketë mundësinë për të përballuar, pra të di që kostët do të lehtësohet nga ndihma që do t'i japë shteti. Pra në vendim këshillit të ministrave thuhet në projekt ligj, dhe për çdo vit financiar miratohen kriteret konkrete të përfitimit dhe të përcaktohen masat financiare që do të jepen për fermerët dhe operatorët që kryejnë aktivitetin bujqësor. Absolutisht asgjë s'po kërkojnë më tepër se kaq. Në pikën një pikë tjetër e këtij projekt ligji që përcaktohet një filozofi e re e sancionon në heqjen e kriterëve përjashtuese, atë pra që thash, edhe ai që ka 3 kokë dele dhe ai që ka 7, jo për jepe për krerë. Nuk kam mundësi, sepse nuk e di se sa ka vajtë dëngu bari. 7.000 lek. Sa prodhon një lopë?
20 litra. Ta mashën trek me 300 lek, ja po ta them me 400 lek, vjetra litrën e qumës, 8000 lek. Pra një lop nuk nxjerr dot kosën, vetëm taj bari nuk nxjerr kosën që të marr vet. Por pos njeriu që të rritë koka. Ju bëni atë që fshati sot ti drejtohet qytetit për të bler qumësh. Atë qumësh plur që gjendën e bidonat plastik në të gjithë supermarketet apo marketet e qyteteve tona. Asgjë më tepër s'keni bërë. Po bëni një popull hajdut. Hajdut se duan të han bukë. Pra vjedhin shoku shoku në përsera, domatë e spesa kastravet, si në koni qoftë largu për shtyrë muaj. Kjo pëndo. Pra nda rrinë lushet atë s'keni gjithësikim. Se të pak të nuk do ngordi për bukë, do vendon vjedhin e kokër domate në salatoj për t'jetur, për n'bjetur. Sepse tillë situata e grurit tani, por lutën gjithë, se nuk i kanë hedhë dopë. Sasin e ures që nevojitesh, se quat me 120.000 lek kujtalit. Keni e rast, para ca ditësh, se flasim prapër, t'i kthehemi, për të shpendët, 4.000 shpend, i ngordën, në mizë. Dy javë i shkredin, mori telefon gjithë deputetët, se pos mori deputetin, që të mari deputetin e agronom telefon, ose në institucion, as nuk ju vret fare energjia, as doni të dini hiç fare. Por ku fillon vjen në kamerë, op, zgjoheni dhe thoni, ja, dalë të shikojmë ti çgroposim. Ato janë kalbur, mas dy jave, të groposura. 4.000 rosa. Qfar të thime edhe tjetit? 4.000 rosa, sikur, vetëm për kohën që ka kaluar aji, nuk për thime për kostën që. Qfar do të bëj? Ministria Bujqësisë për rasti konkret. A do ta lejë të falementoj? Një tjetër pik, një njësi tjetër por t'i bëj analizat shteti, se ka gjithë mundësin, ta një lushnja, mjëzeqeja, një ambarë që mban plotëson nevojët e Shqipërisë, sepse njërzit ka nikur, tregu zvogluar, është rrëdhosë o pa tjetër. Sot analizat do t'i bëjmë fushkrujë, pa tjetër që është kosë në marë, se të bësh të marë shtokë dhe të qosh fushkruj, i doj 100.000 lek naftë. A nuk paska kjo shtet mundësi për të bërë një laborator në lushnje, por t'i thënë kategorinë e tokës, por t'i matë cilësinë e ujtë, të ditë se qëfar plerash ka nevoj kjo tokë dhe qëfar duhet mbjellin, po shikoni sa agronom keni njësi administrative, që fa bërë ata? Vete patronazhim, pyesin se me kësh njëri, me kësh tjetëri. Jo, agronomi pikërisht duhet studioj tregun dhe duhet i thoj fermerit që ne kemi nevoj për 100 apo 200 hektar shelqi. Se na vjen, si e në kaluar, se ju bëni foto, po sa bukur do t'ishte, kishit bët foto dhe nimsht lushnjës, ku shelqiri vjetu kalb në arë. Ja, për këto fletë këtë për e të ligjë. Po ju keni pun, pini në kafe, shikojnë në filxan ati kur vinë fermerë që bëjmë protest, e thimë takojmë një vitit tjetër, ose në mënyrë indirekt e thoni do bëjmë në gjenë që mos dinit, jo, kështu nuk funksionon. O këtheni nga embara, ose mos u tallim me fotot, se kujdes djelin se mos ju prish shkëlqimin e fotos, falendej.